Ringrihet kompleksi i vajzave të shkollës së mesme artistike Tefta Tashkokoçë në qytetin e Korçës, si një bërthamë e korit të ardhshëm, në ndrejtimin e mësueseve të kantos, Julieta Sheremeni dhe shoqërueses në piano, Marian Thivrame, vajzat e kompleksit i gjetëm sot teksa bënin prova për shfaqjen që do të mbahet së shpejti në teatrin e Korçës, kushtuar familjes Jorganxhi. Ka marr pjesë në komplekse të ndryshme, por është e parë që marr pjesë në një kompleks vajzash dhe është dhe eksperiencë e parë për mua që të marr pjesë në këtë koncert. Mendoj që është diçka vërtet e mirë dhe diçka e rëndësishme për shkollën. Është era e parë që jam në këtë shkollë, kam erdhur këtë vit, jam në klasën e 9. E kam pritur shumë mirë, më bë shumë qejfi, nga që më pëlqejnë pjesa e muzikës dhe jam marr dhe gjatë provave ndjem shumë mirë. Ish mësuesi i kësaj shkolle, Kosti Katanto, i cili është duke i shoqëruar vajzat në violonçel, tregon se rikthimi i këtij kompleksi është vlerë për qytetin. Është një kompleks i riformuar, i cili shpresoj shumë që të vazhdojë sepse janë zëra të mrekullueshme. Po të futem në histori, ku në vitin 80 që kam ardhur, këtu kanë ekzistuar kori, kompleksi, orkestra e shkollës në ndërtimin e Orkaçnanos. U ndërpre, siç mund të pranë shumë gjëra nga sistemi. Tani është një reformim, them që do vazhdojë. Nuk është vlerë e shkollës, është vlerë qyteti, sepse Korça ka emblemën e Shqipërisë është korit lira njërë. Dhe vazhdimësia e korit lira, që do themë është një përvendore gjallë, do të vazhdojë në këto vajzë. Kompleksi dhe kori i shkollës së muzikës do të jetë një aset me shumë vlera jo vetëm për shkollën, por edhe për qytetin e Korçës, duke patur si synim që të bëjë pjesë të tij zërat më të mirë edhe në bashkëpunim me shkolla të tjera.